fatkeqësitë që darvinizmi i solli njerëzimit. Rreth 5000 vjet më parë, në tokën pjellore të lindjes mesme, fetë pagane sundonin në Mesopotami. Këta pagan prodhuan një numër idhujsh edhe besyknish që kishin të bënin me prejardhjen e jetës edhe gjithësisë. Një nga këto ishte besimi në evolucion. Si pas eposit sumerian, Enuma Elish, jeta është shfaqur fillimisht në mënyrë të vetvetishme në ujë edhe pastaj ka evoluar në lloje të tjera. Shumë vite më vonë, miti i evolucionit gjeti teren të favorshëm në një tjetër qytetërim pagan, Greqinë e Lashtë. Disa filozof grek, që e quanin veten materialist, pranuan vetëm ekzistencën e lëndës edhe e quajtën lëndën burimin e vetëm të jetës. Duke zgjedhur në këtë mënyrë mitin e evolucionit të trashëguar nga sumerianët për të shpjeguar ekzistencën e qenieve të gjalla. Kështu Greqia e Lashtë u bë qendra e filozofisë materialiste dhe e mitit evolucionit. Kjo filozofi u përqafua më vonë edhe nga paganët romakë. Këto dy konceptet kulturave idhujtare u prezantuan në botën moderne të shekullit të 18. Disa intelektuale europian të ndikuar nga burimet të Greqisë e Lashtë e përshtatën materializmin me një besim të përbashkët. Ata ishin krejtësisht kundër idesë së fesë monoteiste. Libri Sistemi i Natyrës, shkruar nga materialisti i njohur, baroni d'Holbach, u vlerësua si burimi kryesor i ateizmit. Në këtë kontekst, biologu francesk Jean-Baptiste Lamarck ishte i pari që dha një përshkrim të ollësishëm të teorisë së evolucionit. Teoria e Lamarckut që më vonë u hodh poshtë pretendonte se qeniet e gjalla kanë evoluar nga njëra tjetra me ndryshime të lehta gjatë kohës. Ishte Charles Darwini, ai që përforcoi dhe bëri të njohur qeniet e Lamarckut, megjithse në një formë pak më të ndryshme. Darwini i paraqiti pamjet e tij në Angli në vitin 1859, nëpërmjet botimit të librit Prejardhja e Llojeve. Libri i Darwinit ishte në të vërtetë një version i ollësishëm i mitit të evolucionit, të bërë të njohur nga sumerianët e lashtë. Teoria e tij pretendonte se të gjitha llojet e ndryshme e kanë prejardhjen nga i njëjti paraardhës që u shfaq në ujë rastësisht, edhe nga i cili çdo lloj tjetër ka rrjedhur, por rastësisht. Kjo teori e Darwinit nuk kishte baza shkencore, prandaj edhe nuk u pranua lehtë nga shkencëtarët e asaj kohe. Veçanërisht, paleontologët ishin të vetëdijshëm se e gjithë teoria ishte thjesht pjesë e imagjinatës së autorit. Gjetjet fosile zbuluan se gjallësat nuk janë nështruar ndonjëherë procesit evolutiv nga më të thjeshtat tek më të përbërët. Madje edhe gjallësat që kanë jetuar miliona vite më parë kishin të njëjtën strukturë të ndërlikuar si dhe homologët e tyre që jetojnë edhe sot. Nuk është gjetur asnjë gjurmë me formave kalimtare, për cilat Darwini amendsonte se kanë ekzistuar edhe që sipas tij kanë shërbyer si ur kalimi nga njëri lloj tek tjetri. Në vitet që pasuan, pohime të tjera mbi këtë teori u refuzuan njëri pas tjetrit. Biokimia zbuloi se jeta është tepër e ndërlikuar që të jetë shfaqur rastësisht, siç pohonte Darwini.
Shkencëtarët kuptuan se edhe krijimi i rastësishëm i molekulës së proteinës më të thjeshtë ishte i pamundur, e aq më tepër krijimi i një qelize të gjallë. Nga ana tjetër, anatomia tregoi se gjallësat kanë struktura të veçanta dhe janë krijuar veçmas. Shkurt, teorisë së Darwinit i mungonte baza shkencore. Megjithatë, kjo teori shpejt fitoi përkrahje politike, meqense përbonte të ashtu quajturën bazën shkencore për superfuqitë e shekullit të 19. Teoria racore e Darwinit. Në vitin 1871, Darwin i botoi një libër tjetër të titulluar Prejardhja e Njeriu, në cilin ai pretendon se njeriu ka evoluar nga disa krijesa që i ngjanin majmunit. Darwini nuk qenë në gjendje të jepte asnjë argument në mbështetje të teorisë së tij, por sajoi disa skenar imagjinar. Darwini doli edhe me një mendim tjetër interesant. Ai pohonte se disa raca janë më të evoluara edhe më të zhvilluara se të tjerat, ndërsa për racat e tjera ai mendonte se kanë ende rrugë për të bërë drejt evolucionit nga niveli i majmunëve. Një aspekt tjetër i teorisë së Darwinit është se ai e bazoi gjithë teorinë e tij mbi konceptin e luftës përmbijetesë. Sipas tij, një konflikt i ashpër, një luftë e përgjakshme, ka pushtuar botën e gjallësave. Të fortët ngadhnjejnë ndaj të dobëve, duke siguruar në këtë mënyrë zhvillimin. Sipas Darwinit, një konflikt i tillë ka ndodhur edhe nëpërmjet racave njerëzore. Pikpamjet e tij raciste vihen re edhe në nën titullin e librit ti Origjina e Llojeve, me anë të përzgjedhjes natyrore apo ruajtjes së racave favorizuara në luftën për mbijetesë. Sipas Darwinit, raca e favorizuar ishte njeriu i bardhë europian. Racat aziatike dhe afrikane sipas tij po humbistin në luftë për mbijetesë. Darwini shkoi më tej, duke parashikuar se këto raca do të zhdukeshin plotësisht. Në një të ardhme jo shumë të largët, brenda pak shekujsh, racat e qytetëruara njerëzore do të zhduknin edhe zëvendësojnë racat e egra në të gjithë botën. Në të njëjtën kohë, majmunët antropomorf, pas një dyshim, do të zhduken. Siç e tregon qartë, edhe ky pohim Darwini ishte një racist që besonte nëpërsinë e njeriu të bardhë. Ai besonte se njeriu i bardhë më parë do të sklavërojë dhe pastaj do të eliminojë racat ashtu quajtura më të ulta. Edhe vërtet, idetë e Darwinit gjetën teren zbatimi në kohën e tij. Njeriu i bardhë ishte tashmë në kërkim të një teorie që justifikonte krimet e tij. Filozofia e kolonializmit. Që prej shekullit të 16 edhe në vazhdim, europianët filluan të kolonizojnë pjesë të ndryshme të botës. Kolonizatorët e parë ishin spanjollët u udhëhequr nga Christopher Colombi. Për një kohë të shkurtër, pushtuesi spanjoll glabëruan Afrikën e Jugut duke sklavëruar banorët vendas, të cilët në natyrën e tyre ishin një racë paqësore. Provincat e Afrikës Jugut, që ishin të pasura me ardhë dhe argjënt, u plaçkitën nga këto pushtues. Popujt vendas që shfaqën rezistencë u masakruan.
pas spanjollëve, edhe portugezët, holandezët edhe pastaj britanikët morën pjesë në garën për kolonizim. Në shekullin e 19, Britania u bë perandoria më e madhe kolonizatore në botë. Perandoria britanike shfrytëzoi burimet natyrore të vendeve që nga India edhe deri në Amerikën Latine. Njeriu i bardh po plaçkiste botën për interesat e tij. Sigurisht, këto fuqi kolonizatore nuk dëshironin që në histori të kujtoheshin si plaçkitës. Kështu që kërkuan një mjet justifikimi për këtë shfrytëzim. Justifikimi ishte të etiketonin popujt e shfrytëzuar si njerëz primitiv, edhe madje mundësisht edhe krijesat ngjashme me kafshët. Këto pohime u shpallën për herë të parë gjatë periudhës së hershme të kolonizimit, në kohën kur Christopher Columbus buri këmb në Amerikë. Kolonizatorët spanjollë kërkuan të justifikonin skllavërimin e tyre duke pretenduar se popujt vendas amerikan nuk ishin qenie të vërteta njerëzore, por lloje të zhvilluara shtazore. Në atë kohë, ky argument nuk fitoi mbështetje për arsye se deri atëherë europianët besonin se Zoti i ka krijuar njerëzit të gjithë një lloj dhe se të gjithë qenjet njerëzore vijnë nga një paraardhës i përbashkët, profeti Adam. Megjithatë, në shekullin e 19, gjërat ndryshuan. Me lulëzimin e doktrinave materialiste, njerëzit filluan të injorojnë faktin që qenjet njerëzore janë krijuar nga Zoti. Kjo shënoi edhe lindjen e racizmit. Baza e ashtu quajtur shkencore e racizmit ishte teoria darwiniste e evolucionit. Antropologja indiane Lalita Vidyartha shprehet. Teoria e tij e Darwinit në lidhje me mbijetesën e më të fortit u mirëprit nga shkencëtarët social të asaj kohe dhe ata besonin që njerëzimi kishte arritur nivele të ndryshme të qytetërimit duke shënuar kulmin me qytetërimin e njeriu të bardhë. Në gjysmën e dytë të shekullit të 19, racizmi u pranua si fakt nga shumica e shkencëtarëve perëndimor. Me pikpamje të tilla raciste, Darwini i siguroi një mbështetje të fortë politikës kolonialiste të fuqive perëndimore. Imperializmi i Britanisë Viktoriane zgjodhi teorinë e Darwinit si justifikim dhe bazë shkencore. Skandali i njerëzit të Piltdown. Shembujt më interesant që ilustronin mënyrën se si ka frymzuar teoria e evolucionit imperializmin britanik është edhe skandali i njeriu të Piltdown. Në vitin 1912 u gjet gjatë gërmimeve në Piltdown, Angli, një kafkë e çuditshme. Charles Dawson, shkencëtari që zbuloi kafkën së bashku me ekipin e tij, deklaroi se ajo i përkiste një krijese që ishte gjysmë majmun, gjysmë njeri. Arthur Keith, anatomisti i famshëm, evolucionist, analizoi fosilin dhe vërtetoi rezultatet. Megjithatë, Dawson dhe Keith theksuan një pikë të rëndësishme. Për masat e trurit të njeriu të Piltdownit ishin të njëjta me ato të njeriu të sotëm. Por nofula kishte formën e asaj të majmunit. Papritur, truri i njeriu të Piltdownit u kthye në burim krenarie të madhe për britanikët. Me qënë se kafka e ti u gjënd në Angli, a i duhet e ishte para arsi britanikëve. Për masat e mëdha të trurit, duhet e ishin provë që britanikët kishin evoluar në një nivel më të lartë në krahasim me racat e tjera, duke konfirmuar në këtë mënyrë që truri britanik ishte superior.
Kjo është arsye e ngazëllimit të madh që shkaktoi në Angli, zbulimi i njeriu të Piltdownit. Kjo ngjarje u bë tema kryesore e kryeartikujve të gazetave. Në qarqet shoqërore, ky zbulim u festua me gëzim të madh. Qeveria britanike nga ana e saj nderoi Arthur Keithin me titullin e kalorësit në shenjë mirënjohje për punën e tij me Kafkën e Piltdownit. Paleontologu i famshëm, evolucionist Johansson shpjegon lidhjen mes fenomenit Piltdownit edhe imperializmit britanik. Zbulimi i Piltdownit ishte shumë eurocentrik. Jo vetëm që truri ishte superior, por edhe anglezët ishin superior. Frymëzimi që u ngjalli anglezëve njeriu i Piltdownit zgjati 40 vjet. Pastaj në vitin 1953, një shkencëtar me emrin Kenneth Oakley analizoi fosilin imtësisht dhe zbuloi që ky ishte në fakt mashtrimi më i madh i shekullit 20. Fosili ishte manipuluar, duke ngjitur një nofull orangutangu në një kafkë njeriu. Radio Londra transmetoi këtë lajm si një çudi të madh. Muzeu Britanik i Historisë së Natyrës, i tronditur nga skandali në lidhje me njeriu në Piltdownit, një nga kafkat më të famshme fosile në botë, deklarohet se është një mashtrim 40 vjet më parë. Zbulimi i këtij fosili ngjalli ngazëllim të madh. Sot na vijnë lajme se gjithë kjo s'është vetëm një truk i paparë. Për evolucionistët, skandali i njeriu të Piltdownit ishte vetëm fillimi. Në vitet që pasuan, të tjera Kafka u paraqitën si dëshmi e njeriu të lashtë. Por më vonë, secila nga këto doli se ishte ose mashtrim ose keq interpretim. U vërtetua që këto Kafka u përkistin ose llojeve të zhdukura të majmunëve ose racave të lashta njerëzore. Pavarësisht nga ky fakt, evolucionistët shkuan më tej duke guxuar të paraqesin fosilet shimpanzeve, orangutangëve edhe madje edhe derave si paraardhës të njeriut. Megjithatë, me kalimin e kohës, atyre u desh të hedhin poshtë këto fosile, të cilave ata u dhanë emra si Zinjanthropus, Ramapithecus edhe Heseropithecus. Rasti njeriu të Piltdownit është një dëshmi simbolike e mënyrës se si racizmi britanik ka siguruar provat për vërtetimin e teorisë evolucionit. Imperializmi britanik kishte gjetur një bazë të fortë ku mund të mbështetej. Ideologjia nacional-socialiste edhe teoria e evolucionit. But by Roses Park Vidar Trypt e pas! Nacional-socialismi ose si shquhet ndryshe, nazizmi, lindi nga kaosi politik që kaloi Gjermania pas luftës parë botërore. Udhëheqësi i partisë nacional-socialiste ishte Adolf Hitler, i cili kishte një karakter jashtëzakonisht ambicios dhe shumë agresiv. Hitler i mori një qëndrim shumë racist. A i besonte reptësisht në epërsinë e racës gjermane apo ariane ndaj racave të tjera. Ëndra e tij ishte që raca gjermane, ariane, të pushtonte së shpejti botën edhe të themelonte një perandori që do të zgjaste 1000 vjet. Teoria darviniste e evolucionit siguroi bazën shkencore për teorinë raciste të Hitlerit. Mbështetjen ideologjike të teorisë së tij, Hitleri e siguroi edhe nga veprat e historianit racist gjerman Heinrich von Treitschke. Treitschke ishte shumë i ndikuar nga teoria darviniste e evolucionit dhe i mbështeste pikpamjet e veta raciste tek darvinizmi. Ai ka thënë: "Kombet mund të evoluojnë vetëm nëpërmjet një lufte të ashpër të ngjashme me luftën për mbijetesë që përmend Darwini." Dhe Hitleri u frymëzua nga teoria e luftës për mbijetesë të Darwinit.
edhe vërtet, Hitleri, ashtu si Darwini, i renditi racat jo europiane në një shkallë pak më të lartë se majmuni dhe shtori. Hiq Gjermanët nordik, edhe nuk mbetet tjetër, veç se vallëzimi i majmunëve. Bazat e pikpamjeve evolucionistët nacionalsocialistëve qëndron në konceptin e eugenetikës. Eugenik do thot përmirësimi racës njerëzore duke spastruar të sëmurët, sakatët, edhe njerëzit e paaft fizikisht, si edhe duke rritur numrin e individëve të shëndetshëm. Sipas teorisë eugenikës, raca njerëzore mund përmirësohet në të njëjtën mënyrë, siç përftohen kafshët gjenetikisht më të mira nga kryqëzimi i çifteve më të zgjedhura. Siç mund pritet, eugenistët u bën të gjithë darwinistë. Në krye të lëvizjes eugeniste në Angli, u vu kushëriri i Charles Darwinit, Francis Galtoni, edhe i biri Leonard Darwini. Ishte e qartë se teoria eugenikës ishte pasojë natyrshme e darwinizmit. Ky fakt u bë i qartë edhe nga botimet që promovojnë këtë shkencë të dyshim, nga cilët po citojmë vetëm njërin. Eugenika është vetë drejtimi i evolucionit njerëzor. Mbrojtësi dhe promovuesi i parë i eugenikës në Gjermani ishte Ernest Haeckel, një biolog i njohur evolucionist. Ai e çoi më tej teorinë e rikapitullimit, e cila thotë se embrionet e llojeve të ndryshme i ngjajnë njëri tjetrit. Më vonë u kuptua që Haeckel kishte mashtruar në vizatimet edhe skicat që përdorte për të vërtetuar pretendimet e tij. Haeckel kishte falsifikuar vizatimet e veta në mënyrë që të tregonte se embrionet e peshkut, njeriu edhe pulës ngjajnë mes tyre. Disa pjesë të embrioneve e i kishte hedhur edhe disa të tjera i kishte shtrëmbruar. Edhe vetë Haeckel pohoi më vonë që vizatimet e tij ishin të manipuluar. Megjithatë, qarqet evolucioniste mbyllën njërin sy përpara këtyre mashtrimeve vetëm e vetëm që të mbajnë në këmbë këtë teori. Përveç paraqitjes së mashtrimeve shkencore, Haeckel ka bërë edhe propagandë në favor të eugenikës. Ai ka sugjeruar që të sapo lindurit me mangësi fizike a mendore duhet të vriten sa më shpejt që të jetë e mundur, në mënyrë që të përshpejtohet procesi i evolucionit në shoqëri. Ai shkoi edhe më tej, duke propozuar që të paaftët, personat me probleme mendore dhe ata me sëmundje gjenetike të vriten menjëherë. Për ndryshe, argumenton të Haeckel, këta njerëz do të përbëjnë një barë dhe penges për shoqërin edhe do të ngadalsojnë evolucionin. Haeckel i vdish në vitin 1919, por nacionalsocialistët trashëguan idet e tij kriminale. Në pushtetin, Hitleri nisi një politikë efektive eugenistike. Personat me probleme mendore, sakatët, edhe ata që kishin sëmundje të trashëguara, grumbulloheshin në qendra të veçanta sterilizimi. Këta njerëz konsideroheshin parazit që përbënin një kërcenim për pastërtinë e racës gjermane dhe pengonin për parimin e evolucionit. Edhe vërtet, brenda një kohë të shkurtër, këta njerëz të izoluar filluan të vriten me urdhër të fshehtë nga Hitler. Në përpjekjet e tij për të përshpejtuar të ashtuquajtur evolucion të racës gjermane, Hitleri vrau shumë njerëz. Ndërkohë ai filloi të ndiqte edhe një pikpamje tjetër të eugenikës.
të rinjtë dhe të rejtë me flok të verdhë dhe sy bojqelli, që vlerësoheshin si përfaqësues tipik të racës së pastër gjermane, nxiteshin që të kishin marrëdhënie seksuale me njëri tjetrin. Në vitin 1935 u krijuan fermat të veçanta të riprodhimit. Oficerët SS i vizitonin shpesh këto ferma, ku ishin vendosur gra të reja që plotësonin kriteret ariane. Fëmijët e palishëm që lindin në këto ferma do të bëshin ushtarë të ardhshëm të Rajhut Gjerman. Për të thelluar të ashtëquajtur në përsi të racës ariane, nacionalsocialistët ju drejtuan koncepteve të darvinismit. Darvini kishte thënë se për masat e Kafkës njerëzore rriteshin me evoluimin e njeriut. Nacionalsocialistët e përqafuan këtë ide me entuziazm edhe filluan të merrnin për masat e Kafkëve për të treguar që raca gjermane ishte superiore. Në të katër anët e Gjermanisë naziste bëshin krahasime për të treguar që Kafkat gjermane ishin më të mëdha se ato të racave të tjera. Tiparet si dhëmbët, syt, flokët, vlerësoheshin sipas kritereve evolucioniste. Individët, për masat e cilëve vlerësoheshin se ishin në kundërshtim me kriteret zyrtare racore gjermane, do të eliminoheshin në bazë të strategjisë eugjenike të nacionalsocialistëve. Të gjitha këto parime të çmendura zbatoheshin në emër të Darvinit. Michael Gordon, historiani dhe shkrimtari amerikan i librit Mjekët nacionalsocialistë dhe kodi i Nurembergut, përmend këtë fakt. Of Nazi ideology and social Darwinism and racial hygiene as it developed at the turn of the century. Ndoj se ajo që ndodhi është një kombinim i përkryer i ideologjisë nacionalsocialistëve e darvinizmit shoqëror dhe higjienës raciste, që u zhvillua në prag të shekullit 20. Social Darwinism, which by the way was around the world, and the Nazi physicians pointed to the US, it's where they learned a lot of the racial hygiene. Studiosi amerikan George Stein e trajton këtë temë në revistën American Scientist. Nacionalsocializmi, çfarë do të ketë qenë, ishte përpjekja e parë plotësisht e vetëdijshme për të organizuar bashkësinë politike në bazë të një biopolitike të qartë. Një biopolitik në përputhje të plotë me faktet shkencore të revolucionit darwinian. Evolucionisti i njohur, Sir Arthur Keith, ka komentuar kështu mbi Hitlerin: Führer i Gjerman është një evolucionist. Ai është përpjekur në mënyrë të vetëdijshme ta bëjë politikën e tij në Gjermani në përputhje të plotë me teorinë e evolucionit. Një tjetër arsye e rëndësishme e evolucionit Hitlerit është fakti që ai e ka konsideruar teorinë në fjalë si një armë kundër besimtarëve fetar. Hitleri kishte një urrejtje të thellë ndaj besimit monoteist. Cilësit fetare si dashuria, mëshira edhe thjeshtësia ishin një pengesë e fshehtë për realizmin e modelit pamëshirshëm edhe ushtarak arian. Kjo është arsyeja për cilën që prej kohësh që nacionalsocialistët morën pushtetin në vitin 1933, ata i vunë vetes si qëllim kthimin e shoqërisë gjermane në fenë e lashtë pagane. Kryqi i thyer nazist, që ishte një simbol me origjinë nga kulturat pagane, u bë simbol i këtij shndrimi. Ceremonitë nacionalsocialiste që zhvilloheshin në çdo cep të Gjermanisë ishin në fakt evokime të riteve të lashta pagane. Edhe teoria e evolucionit në vetvete ishte e trashëguar nga kultura pagane. Pra këtu shohim lidhjet e qarta mes paganizmit, darvinizmit edhe nazizmit. Në themel të gjitha vrasjeve të kryera nga nacionalsocialistët qëndronte kjo kulturë pagane. Nacionalsocialistët ringjallën kulturën pagane edhe përfituan nga përkrahja e fuqishme e teorisë ateiste të Darvinit për ta ligjëruar atë. Megjithatë, e vërteta është që krimi, vrasja dhe mizoria në tokë janë rreptësisht të ndaluara edhe të dënueshme nga feja.
Zoti në Kur'an u bën thirrje njerëzve për drejtësi, mëshirë dhe thjeshtësi. Edhe mallkon krimin dhe arrogancën. Kurani shprehet kështu në një nga vargjet e tij: Zoti nuk e do korrupsion. Sure Bekare 205. Edhe Benito Mussolini, diktatori italian, edhe një nga aleatët më të mëdhej të Hitlerit, ishte frymzuar nga teoria e evolucionit. Në rinin e tij, ai kishte shkruar artikuj në cilat portretizonte Darwinin si një nga shkencëtarët më të mëdhej të gjitha kohërave. Pas ardhjes së tij në pushtet, Italia e tij fashiste pushtoi Etiopinë. Ai e justifikoi pushtimin me pikpamjen raciste të Darwinit edhe konceptin e tij të luftës për mbijetesë. Sipas Mussolinit, etiopianët ishin inferior sepse ishin racë zezë dhe udhëheqja e tyre nga një racë superiore si italianët duhet të ishte pasojë natyrshme evolucionit. Mussolini ishte i bindur gjithashtu, edhe në idenë se kombet kanë evoluar nëpërmjet luftës. Për Mussolinin, mburimi anglisë për të përfshirë në luftë tregonte dekadencën e evolucionistëve të perandorisë britanike. Perandoria Nacional Socialiste pësoi disfat në luftën e dytë botërore, edhe hyri në histori për vrasjen e miliona njerëzve të pafajshëm. Mussolini u ekzekutua nga populli i vet. Pavarësisht nga këto, mendimi darwinist që siguroi bazën e ideologjisë nacional-socialiste i ka rezistuar kohës. Teoria që pretendon se njerëzimi ka evoluar në përmjet luftës edhe dhunës, u bë burimi një tjetër ideologjie, e cila në sipërfaqe u duk sikur nuk kishte asgjë të përbashkët me nazizmin. Bazat e vërteta të komunizmit. Filozofia materialiste, e cila lindi në Greqinë e lashtë, ka gëzuar popularitet në shekullin e 19. Kjo filozofi e lashtë ia detyron suksesin dy filozofëve gjerman, Karl Marx dhe Friedrich Engels. Marxi dhe Engelsi u përpoqën të shpjegojnë filozofinë materialiste, e cila kishte mbijetuar për shekuj me radhë, duke e paraqitur në kuadrin e një metode të re, të quajtur dialektik. Me pak fjalë, dialektika ishte pretendimi që të gjitha zhvillimet në univers janë pasojë e konflikteve konkurruese edhe të mbështetura në interesin vetjak të forcave kundërshtare. Marxi dhe Engelsi përdorën dialektikën për të shpjeguar të gjithë historinë e botës. Analiza e thjeshtësuar e Marxit pretendon se historia e njerëzimit është bazuar në konflikt edhe se konflikti aktual ishte ai mes proletariatit dhe burgjezisë. Marxi parashikonte se punëtorët do ta kuptonin që shpresa e tyre vetme ishte që të bashkohen edhe të bëjnë një revolucion. Si Marxi ashtu dhe Engelsi kishin një urrejtje të thellë ndaj fesë. Si ateistë deklaruar, ata ngulmonin që çrënjosja e fesë ishte domosdoshme për suksesin e komunizmit. Gjatë kohës që Marxi dhe Engelsi po formulonin këto ide, pati një zhvillim të madh që shërbeu për të mbështetur teorinë e tyre.
në skenë doli Darwini me librin e tij për ardhjën e lojës. Darwini thoshte se në botën e biologjisë, gjallësat kanë evoluar dhe mbijetuar si rezultat i luftës për ekzistencë. Kjo nuk ishte asgjë tjetër përveç dialektikës. Por më tepër, kjo ishte një dialektikë që i mohon fesë çdo rol. Përfshirë dhe ekzistencën e krijimit apo të krijuesit. Ky ishte një shans i shkëlqyer për Marxin edhe Engelsin. Engelsi lexoi librin e Darwinit më një herë pas botimit edhe i shkroi Marxit. Darwini, të cilin po e lexoi aktualisht, është i shkëlqyer. Marxi u përgjigj. Ky është libri që përmban bazën e historisë natyrore për pikpamjen tonë. Engelsi ishte aq i ndikuar nga teoria e Darwinit, saqë në përpjekje për të kontribuar në këtë teori, ai shkroi një artikull me titullin Roli i luajtur prej punës në kalimin nga majmuni tek njeriu. Menjëherë, pas kësaj Engelsi përmblodhi të gjitha idetë e tij evolucioniste në një libër të titulluar Dialektika e Natyrës. Pikpamjet e Marxit dhe Engelsit lulzuan sidomos pas vdekjes së tyre. Vladimir Ilich Lenin ishte i pari që vuri në jetë evolucionin komunist, për cilin kishte ëndëruar Marxi. Lenini ishte udhëheqësi i lëvizjes komuniste bolshevike në Rusi. Në atë kohë regjimi carist në pushtet drejtohej nga dinastia Romanov. Bolshevikët e udhëhequr nga Lenini po përpiqeshin të ishin qafe me forcë regjimin carist. Turbullirat e shkaktuara nga lufta e parë botërore bën të mundur ardhjen e çastit të shumë pritur nga bolshevikët. Në tetor 1917 ata morën pushtetin. Pas revolucionit, Rusia u bë skena e komunistëve edhe familja Romanov u vra në mënyrë shnjërzore. Ashtu si mësuesit e tij, Marxi dhe Engelsi, Lenini ishte një evolucionist i flakt edhe shpesh theksonte se teoria e Darwinit ishte baza e filozofisë materialiste dialektike që ai simpatizonte. Edhe Trotski, njeriu i dytë për nga rëndësia në revolucionin bolshevik, i ka dhënë një rëndësi shumë të madhe darwinizmit. Ai e ka shprehur entuziazmin e tij për Darwinin në këtë mënyrë. Zbulimi i Darwinit është triumfi më i madh i dialektikës në të gjithë fushën e lëndës organike. Josif Stalin, një nga diktatorët më të pamëshirshëm komunist, pasoi Leninin në vitin 1924. Po të studiosh sundimin e terrorit 30 vjeçar të Stalinit, të krijohet përshtypja se qëllimi i tij ishte të vërtetonte se sa i pamëshirshëm është komunizmi. Një nga veprimet e tij të para ishte kolektivizimi i tokës. Ai përdori forcat e armatosura për të detyruar fshatarët që përbënin 80% të popullsisë që të bashkonin pronat e tyre në kooperativa të mëdha shtetërore. Gruri u kor nga trupat e armatosura. Uria përfshiu vendin, duke vrarë burra, gra dhe fëmijë, por Stalini vazhdoi të eksportonte sasi të mëdha gruri në vend që të ushqente popullin e tij. Llogaritet që rreth 10 milion fshatar humbën jetën gjatë viteve të para të qëndrimit të tij në pushtet. 6 milion njerëz vdiqën nga uria në Ukrainë.
20% e popullsisë së Kazakistanit u zhduk. Vetëm në Kaukaz, numri i vdekjeve arriti në 1 milion. Stalin i dërgoi qindra mira njerëz që kundërshtuan politikën e tij në kampet e punës në Siberi. Këto kampe ku të burgosurit bënin punë të rëndë, u kthyen në vareza për pjesën më të madhe të tyre. Ndërkohë 10.000 njerëz u ekzekutuan nga policia sekrete e Stalinit. Në zonat e Krimesa dhe Turkistanit, miliona njerëz u detyruan të shpërngulen për në zonat më të larkë të bashkimit sovjetik. Si pasojë politikës së përgjakshme të Stalinit, u vranë mbi 30 milion njerëz. Si pas historiante, Stalini ndjente një knejtësi të veçantë nga kjo dhunë. Në zyrën e tij në Kremlin, ai knaqej duke parë listat e njerëzve të ekzekutuar dhe të vrarë. Përveç gjendjes së tij mendore, faktori që e bënte Stalinin kaq të pamëshirshëm ishte besimi i tij i thellë në filozofinë materialiste. Edhe baza e kësaj filozofie, sipas Stalinit, ishte teoria darwiniste e evolucionit. Ai ka thënë: ka tre gjëra që ne duhet të bënim për të çliruar mendjet e studentëve tanë. Duhet u kishim mësuar atyre moshën e tokës, origjinën gjeologjike, edhe mësimet e Darwinit. Një tjetër treguas i magjepsjes së Stalinit me teorinë e evolucionit ishte refuzimi nga ana e sistemit arsimor sovjetik të ligjeve gjenetike të Mendelit. Që prej fillimit të shekullit 20, ligjet e Mendelit janë pranuar nga qarqet shkencore kudo përveç se në Bashkimin Sovjetik. Ata shpallën të pavlefshëm pretendimin e Lamarckut, megjithse pranuan pjesërisht Darwinin në drejtim të përcjelljes së cilësive të fituara brezave pasues. Shkencëtari rus Lysenko e konsideroi këtë si një goditje të rëndë për teorinë e evolucionit edhe zhvilloi një alternativë të teorisë së Lamarckut. Stalini u manit nga idejet e Lysenkos edhe bëri atë shef të institucioneve zyrtare shkencore. Deri në vdekjen e Stalinit, shkenca e gjenetikës nuk u pranua në institucionet shkencore të Bashkimit Sovjetik. Gjatë sundimit totalitar të Stalinit u themelua në Kinë një tjetër regjim komunist i frymzuar nga darwinizmi. Në vitin 49, pas një lufte të gjatë civile, komunistët morën pushtetin në rrethjen e Mao Zedongut. Maoja vendosë një regjim të egrë dhe shtypës, ashtu si aleati i ti, Stalini, i cili i siguroi një përkraje të gjerë. Në Kinë u bën ekzekutimet pa numër të politike. Rreth 30 milion njerëz humbën jetën për shkak të urisë të mëshme, që ishin pasojë strategjive të shmëndura të Maos, gjatë viteve të revolucionit kulturor. Militantët e rinjë të quajtur garda e kuqe e Maos, e hodhën vendin në një gjendje kaosi dhe terrori. Maoja shpjegoi bazën filozofike të regjimit të tij, duke deklaruar hapur se socializmi kinez mbështetet në teorinë darwiniste të evolucionit. Edhe historiani i Universitetit Harvard, James Reeve Pusse, pranon ndikimin e darwinizmit tek maoizmi. Në librin e tij, Kina dhe Charles Darwini, Pusse i shkruan: Darwin ka ligjëruar ndryshimet e dhunshme edhe revolucionin. Sigurisht, ky ishte një nga dëmet më të mëdha që Darwini i bëri Kinës. Dhe mentaliteti i Mao Zedongut ishte në përputhje të plotë me këtë teori. Komunizmi ka shkaktuar terror,
luftë guerilase dhe luftra civile në shumë vend. Në Kambodzhë, Kmerët e kuq komunist masakruan rreth 1/3 e popullsisë së vendit. Njerëzit vriteshin vetëm sepse merrnin pak grur nga kooperativat apo sepse shpreheshin kundër komunizmit. Mbetjet e masakrave kambodxiane tregojnë tmerrët e komunizmit pa pasur nevojë për koment. Për 150 vjet, ideologjia komuniste e lidhur ngushtë me luftën edhe konfliktet ka qenë ndërthurur me darwinizmin. Sot marksistët edhe komunistët janë ende përkrasit më të mëdhej të darwinizmit. Pothuajse në çdo vend, përkrasit më të zjarrt të teorisë së evolucionit kanë prirje për të qenë marksistë. Kjo është e kuptueshme sepse siç ka thënë edhe vet Karl Marx, teoria e evolucionit përmban bazën e historinë e natyrës për ideologjinë e tij materialiste. Fundi i darwinizmit. Darwinizmi ka lulzuar 150 vjet më parë. Qëtëhere, lidhja e tij e errët me njerëzimin ka qenë një pështjellim diktatorësh njerëzor. Racizmi, torturash, persekutimesh edhe luftrash. Këto janë pasojat e natyrshme që qëndrimet darwiniste dhe materialiste i kanë sjell njerëzimit. Duke i konsideruar qenjet njerëzore asgjë më shumë se lloj veçantë kafshësh, duke besuar ekskluzivisht vetëm tek materia, edhe duke pretenduar se konflikti është ligji i pandryshueshëm i natyrës, kjo filozofi e kombinuar i zhvesh pashmangshmërisht individët nga vlerat njerëzore dhe dhunon shoqëritë. Arsye e vërtet e gjithë kësaj është mohimi që njeriu i bën krijuesit të tij. Një shoqëri që i kthen shpinën Zotit, edhe që trulloset nga dogma si materializmi, bie prej të gjitha formave të degenerimit. Pasoj, një shoqëri e tillë, në mënyrë të pashmangshme, do të ndjejë dhimbje, frikë dhe rrënim. Zoti na paralajmëron për këtë fakt në një nga vargjet kuranore. Të zeza e rrënime janë shfaqur në tokë dhe në det, për shkak të asaj që vetë duart e njerëzve kanë kryer, në mënyrë që ata të përjetojnë një pjesë të asaj të keqeje që vepruan edhe që të tërhiqen. Sura Rum 41.